punon sikur para 20 viteve. Bile është e gatshme edhe për përcjellje. Esat Geci, që ishte pjesëtar i mbrojtjes së afërt të ish presidentit Ibrahim Rugova, thotë se vetura që nuk është e blinduar posedon të gjitha pajisje që atë kohë kishte. Madje me të ishte bartur edhe vetë kryetari i shtetit, sidomos në vitet e pas luftës. Çdo fushat, çdo rrugë që kemi marrë, me këtë veturë kemi marrë. Bile fillimet e hyp shumë edhe kryetarin me këtë veturë, sepse s'ke shumë vetura tjera. Por tani familja që ishte afërt me Rugovën e mban me krenari veturën që e mori dhurat. Dhe kjo veturë mu ka dhënë nga presidenti, sepse ka qenë pjesë e Lidhjes Demokratike në atë kohë, sepse ish kryetari i LDK-s, dhe dikun ka 2004-5 i heken për përdorime dhe më tanë apo të pëlqen tashpo dhe prej atëherë sa dështë. Ani se nuk e përdor, Geci thot se këtë Ford Explorer e ruan si sy të ballit. Tash punon, është në gjendje të rregullt, me dal me ta nuk dalëm, me vëzit nuk vëzitum, mirë po vetëm me rumë si kujtim. Madje thot se nga ajo nuk heq dorë në asnjë variant. Kemi pas oferta shumë me shit, po nuk e shes këtë veturë. Ma para e shes këtë trull, se sa këtë veturë. Ky pranon se ka për krahas të Rugovës e entuziast të makinave që vinë enkas në Laush për të fotografuar me këtë automjet.